Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Shtoni një të limoni i kush zjeni vezët, arsy e ja do ju lerë pa fjalë. Nuk ka nevoj të shkoni në shkollë gatimi për të gatuar mirë, për ka disa kushtet të cilat nuk duhet i neglizhoni, por ka dhe disa asën në mëngë që nuk duhet i bëni keqë. Me gjitha të, një nga pjesët më të bezdishme të gatimit është edhe qërimi i vezve. Qofte fure, fruta, perime, por edhe vez të zira, qërimi mund t'ju të Nuk duhet të shqetsoheni për sekretet që do të shikoni në këtë video. Nëse keni zirë ndo një vez, do t'a keni kuptuar vetë se sa e vështirë mund t'je t'a qëroni. Thjesht, vendos një limon në ujë ndërsa vezët zjejnë dhe do të bëjnë magji. Ajo do të zhvishet pas një mashtrim. Qërimi i hudhërës mund të jetë mjafti vështirë, por gjithë shka mund të bëhet me e thjeshtë nëse përdor një dy tasa metalikë, thërmon një me duar dhe i dhe në tasë, përdor një atë tjetërën për ta shtu për dhe kështu do të keni edhe një sekret më të mirë për të qëruar edhe vezë të uaja. Por veza është pa dyshim një përbërës kryesori një mëngjesit të shëndetshëm. Një nga mënyrat më të zakonçme dhe konsumimit të vezës, është sigurisht pregatitja e saj në formën e zjerë për cilat janë në vlerat dhe vezës e dhe zësë zjerë dhe qëfar ndodhë organizmi të uaj, kura jo konsumohet në këtë formë. Këto dhe shumë përfitime të tjera të vezës së zjerë dhe ndikimin e saj në organizëm, do të një në këtë video të renditura si pas e lëthlajnë. Ekspertë thonë se vezët janë të mira në shëndet dhe njëri tur mund të hajë një vezë në dit, pa u ushtjecuar shumë për kolesterolin. Si pas të dhënave ngrënja e vezve në mëngjes, si pjesë e një regjimi të kujdesim shëndetësor, mund t'ju ndihmoj edhe në humbjene dhe peshës. Vezet e zira naturalisht përmbaj nivele të lartat të proteinës. Organizmi ka nevoj për proteinë në forcimin e muskujve, por mbi të gjitha proteinat, ndihmoj në të gjitha organet të trupje dhe mund në një strukturë të posaq me mbrojtëse në muret e qelizave. Vezët e zirandi si në kriimin e ndyrave të mirat të cila ndihmoj në ruajtje në nivellit të kolesteroli në gjak, dërsa ulin reziku në problemeve dhe sëmundjeve në zemër. Këto e të shëndechme për shëndetin e zemërës dikoj në gjithashtu në regullimin e nivellit të insulinës në gjak dhe për jedoj nivellin e sheqerit në gjak. Një nga vitaminat më të rëndësishme të veza është vitamina A. Kjo vitaminë është elbësore në ndihmën që ofron retinës së syve në thithjen e dritës mbron membrana dhe ulë riskun e prekjes nga dobësimi i shikimit ose verbëria. Vezët e zjera janë të pasur me vitaminën D, vitaminën e cila është rëndësishme për kockat dhe dhe më të fortë gjithashtu. Vitamina D mundëson kockave për thithjen e kalciumi dhe regulon nivelin e kalciumi në gjak. Ky proces garanton që skeleti trupi të marrë stasin e dur dhe kalciumit për të që në gjithashtu akoma më i fortë për të pasur edhe një mbrojtje më të mirë. Vezët e zira janë të mbushur me ushqyes vital, nga proteina në ndërtimin e muskujve deri te vitamina B. Ekziston edhe një dietë popullore që përmban vezë të zira, megjithatë nuk rekomandohet nga dietistët ta. Gjithashtu, një vezë e zjerë ka këto përfitime, 80 kalori, 5 gram mëndyr, 1 gram karbohidrate, 60 mg sodium, 1 gram sheqer, Gjithashtu ajo përmban 6 gram proteinë, 2% të dozës ditore të kalciumit dhe 2% të dozës ditore të kaliumit. Një vezë e zjerë përmban rreth 5 gram yndyrë. Yndyra është një komponent i rëndësishëm kur merret vetëm nga vezët e zjera për shkak të pranisë së yndyrës që u ndihmon në thithjen më të mirë të vitaminave të mrekullueshme që gjenden te vezët. Një vezë përmban më shumë se 10% të konsumit të përditshëm të vitaminës D e cila është veçanërisht e rëndësishme për të marrë gjatë dimrit. Vitamina D është një faktor i nevojshëm për absorbimin e kalciumit, duke ndikuar në shëndetin e dhëmbëve dhe të kockave tona. Ajo gjithashtu zvogëlon rrezikun e disa sëmundjeve kronike, siç mund të jenë edhe diabeti tip 2. Një vezë zjerë përmban 6 gram protein duke e bërë një vak të kryer pozitiv edhe për të pasur një stërvitje më të fort. Edhe pse një vezë përmban rreth 80 kalori, Vezë rrisin ndjesin e ngopjes dhe ju ndihmojnë në humbjen e peshës, përshka këtë përmbajtjes e sajtë proteinës dhe portofolit ushqyës që ajo e kam jaftë të pasur. Si pas disa timeve të publikuara, grënje e dy vezve të zira në ditë është një sasje shëndechme për shumic në njerëzve. Nëse po kërkoni të rris një e proteinave mund të konsumoni edhe më shumë se sa kaqë, por jo të gjithë ekspertët janë të një mendimi lidhur me sasinë. Kur konsumohe në mëngjes, vezët kanë në treguar se i bëjnë në njerëzit të ndjenë më të ngopur për një periull më të gjatë kohore. Vezët dikur konsiderohe shimburime ushqimore të përstachme për shkak të kolesterolit të lartë dhe problemeve me zemrë. Fakti që e verda e vezës përmban shumë kolesterol është arsue kryesore për këtë përfshirje. Me gjithatu, luntimet të më pashme kanë zbuluar se vezët nuk e rrisën rezikune së mundive në zemrë. Vezët janë një burim i shkëlqyer i proteinës, ato janë të pasura me vitamina dhe minerale të ndryshme, duke përfshirë vitaminën A, vitaminën B, B12, vitaminën D, jodin dhe folatin. Fëmijët duhet ha një vezë në dit. Vezët janë të pasur me ekur, folat, protein, acide ndyrore omega 3 të cila ndihmojnë në rritjen e qelizave dhe zhvillimin e trurit dhe plotësojnë kërkesën e tyre ditore për proteina. Një rritur tipik i moshuar mund të hajë 7 vezë në javë. Forca e kockave bje me kalimin e moshës dhe vezet përmbajnë në vitaminën D, e cila e ndihmon trupin në përthithjen e kalciumi në shëndetin e kockave. Të verdhat e vezve përmbajnë antioksidan lutein dhe zeakanthin, të cilët reduktojnë në reziku në kataraktës dhe degenerimi tuaj muskular. Dhe më sënguroni që të përshini vezet në djetën tuaj ushqimore, kjo përshkak edhe të elementve ushqyës që ato i përmbajnë në me shumit, edhe përshkak të vlerave të të një pasnjëshmet. Vezët janë një burim i proteinave cilësore, ndërkohë që përmbajnë gjithashtu 13 vitamina dhe minerale thelbësore së bashku me acide yndyrore të nevojshme, omega-3 dhe antioksidantët. 60% e proteinave me cilësi të lartë në vezë mund të gjenden te e bardha e vezës, ndërsa e verdha përmban pjesën tjetër së bashku me yndyrën të shëndetshme jetike, vitamina, minerale dhe antioksidantë të gjithë ta përbërës mund të kontribojnë edhe në vlerat të përdiqme të ushqyërje suaj. Vezët përmbajnë gjithashtu sa si të dobishme të vitaminës A, E, B5, B12, C dhe E kur, dhe fosfor. Të gjitha këto lëndu shqyë janë në jetike për mështetje në ditave të uaj atë shëndechme edhe të organizmi të uaj. Vezët konsiderohen gjyrëstirë si një burimi vlefshëm i proteinës cilësore, Proteinat janë në bloqë ndërtuese të jetës thelbësore për fuqin dhe riparimin e muskujve dhe indeve, me një vezë të vetme që përmban 6.3 gram protein. Avantaj i fuqishëm i proteinës në vezë lidhet me faktin se vezët përmbajnë të nëntë aminoacit dhe thelbësore në sasit të mjaftueshme për të mbështetur rritjen efektive të muskujve dhe rikuperimin dhe mirëmbajtjen e tyre. Vezët përmirësojnë në nivelin e kolesterolit të mirë. Vezëm dihmoj në rritje në niveleve të lipër proteinës me dëndësi të lartë, ose kolesterolit të mirë si që janë zakonisht, dhe kjo është arstu e përse vezët janë gjetur dhe kanë më pak gjasa që të rrisin rezikun e së mundjeve në zemër. Të verdat e vezëve janë një nga pjesët më të vlefshme me ushqyës që përmbajnë edhe vitaminën D, edhe gati një e katërdajt të gjitha përfitimeve që ka në edhe vitamina D në trupin të uaj mund të gjendhe të e verda e vezës. Një porcion me dy vezë siguron 82% të marje suaj rekomanduar ditore të vitaminës D, duke e bërë vezët një nga burimet shumë të rëndësishme të kësaj vitamina thelbësore, e quajtur ndë njerë vitamina e djedhit, vitamina D lua një rol të rëndësishëm në përthithje në kalciumit dhe fosforit, duke e bërë atë thelbësore në ruajtje në kockave dhe dhëmve të shëndetëshën. Vitamina D gjithashtu ndihmon në promovimin e funksionit të shëndetshëm të muskujve dhe në mirëmbajtjen e sistemit tuaj nervor. Një dietë e ekuilibruar mund të shkojë shumë drejt mbështetjes së reduktimit të stresit dhe praktikave më të mira të shëndetit mendor duke reduktuar gjithashtu ndikimin e simptomave duke optimizuar një performancë më të madhe mendore. Duke bërë këtë me fjalë përfitimet e vezës janë në mjaft të mëdha edhe në kujtesën tuaj. Andaj vezet janë në mjaftë të rëndësishme në rritjen e performancës së trurit. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim të plotësoj, të mos e zëvendësoj në këshilla nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet e tyre të negative në shëndetin tuaj. Pas që ta digjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqtetur.